pak më të zhvendosur prej fakultetit Frank Power, përfaqësues i Këshillit të Evropës, organizatë të rive themelore, e nderuara zonja zëvendëse e avokatit të popullit, i nderuari kryetar dhe të nderuar antar të Këshillit Drejtues të Universitetit të Prishtinës, të nderuar dekan, profesore dhe profesor të nderuar, student të dashur. Është pasenueshmëria e integritetit fizik dhe moral me bazë gjinore në një mjedis kaq emblematik sa që është Biblioteka Qendrore Universitare. Ky organizim i sotëm është pjesë përbërëse e fushatës përvitshme botërore e njohur si 16 ditët e aktivizimit kundër dhunës me bazë gjinore, që ka filluar në ditën ndërkombëtare për eliminimin e diskriminimit ndaj grave dhe vazhdon deri më 10 dhjetor ditën e drejtave të njerëzit dhe gjithashtu ditëlindjen time, po që është e parëndësishme për qëllimet të këtij diskutimi. Faleminderit. Pra, ky angazhim sensibilizues 16 ditor përmbyll një qark të rëndësishëm të vetëdijësimit për drejtat themelore të njerëzit me tekst veçantë aktivizmit kundër dhunës me bazë gjinore, siç mund ta imagjinoni një fushatë si kjo ka origjinat diku tjetër, në thelb të saj është një ndodhi tragjike e dhjetorit vitit 1989 në një shkollë politeknike në Montreal të Kanadas, në cilin rast kanë humbur jetën 14 gra në një akt dhune me bazë gjinore. Jo vetëm për të shpërfaqur idenë se nuk është një problem tipik apo unik për shoqërinë tonë, ose ndonjë shoqëri tjetër specifike. Por ne nuk mund të mohojmë që ky është një problem i ynë, gjithashtu siç realiteti ynë e ka dëshmuar tashmë fatkeqësisht e veçmas në kohët e fundit. Pavarësisht origjinës problemit të transformimit të idesë e të reagimit, rezultati sot është një fushat në shkallë botërore që ngritet mbi një shqetësim shumë serioz të lidhur me drejtat thelbësisht universale të njerëzit, në radhë të parë të grave dhe të vajzave, përpasojë një përgjegjësi e jona kolektive për të shërënjosur këtë cenim të drejtave themelore njerëzore. Prandaj ky organizim i sotëm po ashtu lidhet ngushtë me misionin human dhe funksionin e pazëvendësueshëm shoqëror të këtij institucioni të lartë të dijes. Kësaj propozoj që ta shohim këtë ndodhi sotme si manifestimin më të natyrshëm dhe gjithashtu të domosdoshëm të rolit qendror të institucioneve të arsimit të lartë, modelimin e vlerave udhëheqëse dhe pozicionit udhëheqës të këtij universiteti në veçantë. Derisa ne mund të përmballemi shpesh në jetët tona me limitet e mundësive për të parandaluar ose shmangur situatat pa dëshirueshme ose të pa planueshme apo in extremis edhe tragjedi, ne kemi një detyrë të pazëvendësueshme në këto situata dhe kjo është që të vëmë drejtësinë në vend, drejtësinë e merituar për gjitha rastet. Por derisa korrigjimi ideal, rikthimi i jetëve të humbura është fatkeqësisht i pabëshëm, ne kemi detyrë që të nxjerrim mësime dhe të bëjmë veprime që pamundsojnë ripërsëritjen e veprimeve tragjike dhe që në cilën do rrethon dhe në të gjitha rrethonat i kontribuojmë ndërtimit të një kulture sociale ku të tilla fenomene si dhuna në familje, dhuna kundër grave dhe vajzave dhe dhuna me bazë gjinore si tërësi, jo vetëm që nuk janë të pranishme, por as të konceptueshme si probabilitet imagjinar. Duke qenë në një mjedis librash brenda një institucioni të lartë të dijes, nuk shoh një vendodhje më ideale se sa kjo ku jemi këtu për të nxjerrë mësime, për të bërë studime dhe për të marrë veprime që i kontribuojnë kësaj kulture sociale dhe në këtë mënyrë një standard i aq të dëshirueshëm nga të gjithë ne, një shoqërie të lirë nga dhuna, të sigurt, të udhëhequr nga idealet e sundimit të ligjit.
Universiteti i Prishtinës jo vetëm kuadër të fushkufizimeve dhe detyrimeve të saj ligjore, por edhe në vazhdimsi të angazhimit të tij gjithëmbarshëm mbetet i përkushtuar në krijimin dhe promovimin e një klime që dënon dhe dekurajon çdo akt të dhunës e veçmas të asaj me bazë gjinore. Në një tempull dijes siç është universiteti, aktet e dhunës jo vetëm që janë e duhet jenë të papranueshme, por ato duhet mos ndodhin askund dhe asnjëherë as brenda nesh, as përreth nesh. Institucioni ynë në muajt dhe në vitet në vazhdim do të luajë një rol më aktiv në planifikimin dhe organizimin e aktiviteteve që nxisin vetëdijsimin dhe shtojnë angazhimin në promovimin e idesë së parandalimit dhe denoncimit të dhunës, posaçërisht të asaj me bazë gjinore. Unë kam propozuar ta zëmçën statutin e ri të universitetit të përfshijmë krijimin e zyrës së ombudspersonit të studentëve. Zonja dhe zotrin, dashur student, ajo çfarë pam një javë më parë në oborrin e klinikës së ginekologjisë këtu në Prishtinë është manifestimi më mizor dhe i panjerëzishëm i ekzistencës humane. Ndërsa këto raste përfaqësojnë përjashtimin absolut, unë e shoh në praninë tuaj këtu dhe në një mori ndërmarrjesh konkrete, ligjore, institucionale drejt e ndryshimit ose plotësimet kushtetuese, përpjekjen dhe përkushtimin për të parandaluar dhe përjashtuar këto forma të veprimit pa tolerueshëm si modalitet i jetës sonë kolektive dhe i sjelljes sociale. Për te gjitha ndalesave normative që ekzistojnë, qarta e rigoroze, veprimet që cënojnë integritetin fizik e moral të kujtdo, përfshirë në veçanti kategoritë potencialisht më të cënueshme, unë nënshtrohen edhe ndalesave absolute që dalin nga një kod i pacënueshëm njerëzor, intelektual e nacional. Derisa rikujtojmë këto parime themeltare të rendit tonë social, unë riparaces për fund thirrjen dhe rikujtimin tim dhe të institucionit cilin e përfaqësoj për përgjegjësinë e gjithëve në shërënjosjen e kësaj shkelje serioze të drejtave të njerëzit dhe detyrimin për mbrojtjen e dinjitetit njerëzor, sepse fundja e dinjitetit njerëzor përveç se çndrim është edhe pozicion në sjellje kulturore e individit dhe e shoqërisë. Prandaj e kemi për detyrim njerëzor, profesional e intelektual që dinjitetin, emancipimin dhe sjelljen e përgjegjshme sociale ta bëjmë pjesë integrale të secilit prej nesh. Ju faleminderit shumë. Ju faleminderit i nderuar rektor. Kemi nderin që të pranishme në këtë aktivitet të kemi edhe presidentën e Republikës së Kosovës, zonjën Vjosa Osmani. Shkëlqësia juaj, fjala për ju. Faleminderit shumë, i nderuar rektor profesor Qerimi, mirë se ju gjej në mesin e profesorëve, studentëve, e nderuar ministre Haxhiu, të nderuar përfaqësues të institucioneve të Republikës së Kosovës, përfaqësues të Universitetit të Prishtinës, të organizatave ndërkombëtare, nderuar zoti Frank Power, të nderuara aktiviste, aktivist, pjesëmarrës, të nderuar përfaqësues të medjave. Ndjej kënaqësi të veçantë sa herë që rikthehem në hapësirat e Universitetit të Prishtinës, që për mua është edhe shtëpi e dytë, ka qenë natyrisht për vite të tëra vendi ku jemi angazhuar së bashku me shumë profesor që i shoh. Dhe për fat të keq shumë prej sfidave me të cilat jemi marrë para shumë vitesh vazhdojnë akoma, kështu që kërkohet ribashkim i forcave në mënyrë që të luftojmë pabarazit që ekzistojnë në shoqërinë tonë. Ky rikthim sot në Universitetin e Prishtinës është më ndryshe sepse jam këtu për një kauzë që trajton një fenomen i cili i ka shkundur themelet e shoqërisë sonë. Jemi në prag të përmbylljes 16 ditëve të aktivizimit kundër dhunës mbi baza gjinore dhe ndjej sikur kjo do duhej të ishte një prej fushatave më të suksesshme, por në fakt të shndruar në një prej fushatave më të dhimbshme që e kemi pasur ndonjëherë. Brenda një periudhe jashtëzakonisht të shkurtër, nga dita e parë kur u takuam me ministrën e drejtësisë për të hapur fushatën e 16 ditëve kundër dhunës mbi baza gjinore, deri sot kemi humbur edhe 2 gra dhe 2 burra në mënyrë djallëzore, makabre, vranë gratë, të cilat nuk janë më në mesin tonë.
Si rezultati këtyre zhvillimeve edhe vetë fushata për 16 ditë të aktivizmit kundër dhunës mbi baza gjinore, si dhe sensibilizimit rreth saj, bëhet gjithnjë e më e rëndësishme. Në përpjekjet tona për të adresuar shkaktarët dhe pasojat e femicidit, dhunës në familje, në përgjithësi dhunës mbi baza gjinore, angazhimi dhe përfshirja aktive e institucioneve arsimore është e një rëndësie të veçantë. Nuk e them këtë thjesht sepse tingëllon si gjëja më e duhur për ta thënë, në një aktivitet si ky, ku jemi në Universitetin e Prishtinës, por e them me bindjen e plotë se formësimi i mendimit, formësimi i gjykimit dhe i vlerësimit të një personi diktohet thellësisht nga ajo që e lexojmë, ajo që e mësojmë e na projektohet qysh në bankat shkollore e pastaj më vonë edhe në hapësirat universitare. Sot e kam filluar ditën me një grup nxënësish të moshës 8 deri 12 vjeç, dhe më erdhi jashtëzakonisht mirë që një djalë i vogël 9 vjeçar tha që ndërmësimet kryesore që i kanë mësuar këto ditë në klubin e leximit ishte rëndësia e barazisë gjinore. E kjo na tregon që vetëm një mendësi e tillë e edukimit të brezave, qofshin ata të rinj, qofshin edhe të tjerë, mund të çojë deri tek sukseset. E në veçanti që rrënjosja e dhunës mbi baza gjinore do të mund të bëhet vetëm atëherë kur edukohen në një frymë të tillë edhe djemt, e jo vetëm vajzat. Po aq e rëndësishme sa institucionet arsimore dhe roli i tyre është edhe familja. Pra, familja mund të luajë një rol të jashtëzakonshëm në luftën tonë për rrënjosjen e normave patriarkale që rezultojnë me dhunë, si dhe në zhvillimin e aftësive sociale e emocionale, të cilat janë jashtëzakonisht rëndësishme që kjo të bëhet në frymë të sinkronizuar dhe të mirë menduar, pastaj me institucionet tona shkollore, si në nivel parauniversitar ashtu edhe në atë universitar. Tashmë besoj se është e qartë për të gjithë se kur flasim për femicidin, në përgjithësi për dhunën mbi baza gjinore, në fakt ne po flasim për një plagë të përbashkët, ku viktimat janë individët, por plaga është kolektive. Dëshpërimi është kolektiv, por edhe dështimi është kolektiv. Është shqetësuese të shohë se si femicidi po shoqërohet edhe nga raste të shumta të dhunës familje, edhe raste të shumta të ngacmimeve seksuale dhe dhunës seksuale, e cila fatkeqësisht në shumicën dërmuese të rasteve është kundër të miturave. Të gjitha këto fenomene, përveç faktit që janë temruara si fenomenet veçanta, origjinën në fakt e kanë të përbashkët. Origjina e tyre është e rrënjosur në dështimin kolektiv si shoqëri për të kuptuar qartë se jeta e një vajze në një gruaje është e barabartë me jetën e një burri apo një djali. Por ne kemi parë shembuj të shumtë përfshi të vendimeve të institucioneve tona të drejtësisë, të cilat kanë aluduar në të kundërtën. Emeritat e grave, kapacitetet e tyre, potenciali i tyre shpërfaqet më së miri pikrisht në hapësirat shkollore, në hapësirat universitare. Në institucionet shkollore mund të kuptohet qartë se pabarazia gjinore është një dukuri e instaluar përmes krijimit të normave shoqërore që i japin jetë pabarazive. Sepse në të kundërtën, po të merrej për bazë performanca, zelli, intelekti, aftësitë e mrekullitë që i dëshmojnë vajzat dhe gratë, sidomos vajzat nga institucionet parashkollore e deri tek universiteti përgjatë të rrugtimit akademik, mesazhi do të ishte i qartë. Vajzat dhe gratë janë një forcë transformuese, e cila mund të cënohet vetëm në kushte ku triumfon pabarazia e pasiguria. E pikrisht kur ekzistojnë kushtet për pabarazi e pasiguri, krijohen edhe ato për pabarazi gjinore dhe për cenim të këtij potenciali të jashtëzakonshëm që ofrojnë vajzat dhe gratë. Është pikrisht mungesa e sigurisë ekonomike e financiare, mungesa e qasjes së barabartë në trashëgimi, nganjëherë edhe mungesa e qasjes në drejtësi, mungesa e sigurisë së ofruar nga institucionet përgjegjëse, të cilat në disa raste, siç e thash, edhe ushqejnë pabarazitë, dëmtojnë ambicjet tona për shoqëri të barabartë, të cilat zhvillohen e avancojnë mbi parimin e dinjitetit dhe integritetit. 16 ditët e aktivizmit kundër dhunës mbi baza gjinore paraqesin periudhën gjatë vitit kur vëmendja e gjitha institucioneve dhe aktorëve relevant fokusohet pikrisht tek identifikimi mekanizmave, metodave të përbashkëta për luftimin e këtij fenomeni. Por pyetja shtrohet se a janë mesazhet mjaftueshëm të qarta, a janë platformat e krijuara të mjaftueshme, a janë bashkëpunimet dhe ndërveprimet mjaftueshme e të dobishme, por mbi të gjitha apo arrim të i kalojmë rrethin e aktorëve të zakonshëm
me të cilët bashkëbisedojmë për këtë temë? Apo depërtojmë tek çdo shtresë e shoqërisë? Përgjigja është lëvizja në këtë rreth në të ngushtë nuk duhet të jetë ajo me të cilën vetë mjaftohemi. Lëvizja nga ky rreth me të cilin bisedojmë, miratojmë platforma, diskutojmë për aktivitete dhe kërkojmë aktivitet tutje, duhet të bëhet në një rreth shumë më të gjerë dhe atë duhet ta synojmë gjithnjë. Përkushtimi ynë i çdodishëm duhet të jetë që këto mesazhe, diskutime që bëhen sot e përgjatë këtyre ditëve të arrijnë në çdo cep të Republikës së Kosovës. Këto fjalë, këto biseda, këto aktivitete duhet të jenë të qasshme për të gjithë e të depërtojnë tek secili qytetar, sepse në luftë me një emergjencë kombëtare siç është kjo pabarazi gjinore, nuk duhet lënë gur pa lëvizur e mendje pa ushqyer. Andaj, roli institucioneve arsimore është i pazëvendësueshëm. Ju jeni tempulli i arsimit e i dijes me të drejtë, po ashtu shtëpi e mendjeve të etura për progres e për zhvillim. Ju e keni potencialin të transformoni në një shoqëri të tërë, duke u siguruar që vlerat që përqohen, mësimet që ligjerohen, mesazhet që komunikohen e promovojnë më së miri frymën e barazisë dhe e luftojnë ashpër mentalitetin seksist e patriarkal. Ditët përpara në fakt i kemi të zëna me shumë punë, me punë e cila përkundër çdo zhvillimi politik në qendër e ka mirëqenien e shoqërisë sonë, garantimin e dinjitetit dhe mbrojtjen e secilës jetë. Këtë po e bëjmë edhe në kuadër të Këshillit për Demokraci, përmes të cilit tashmë kemi përgatitur një platformë për bashkëpunim ndërinstitucional me qëllim të luftimit të femicidit, dhunës familje, dhunës mbi baza gjinore. Por sikurse edhe në këtë veprim, çdo ditë duhet ta pyesim veten si mund të bëjmë më shumë për te platformave, për te aktivizmit, për te bashkimit të zërave dhe bashkimit të kompetencave e funksioneve që i kemi. Duhet sigurohemi që ndihma jonë shkon tek secila familje, tek secila qytetare e jona e cila ndihet e pabarabart ose e rrezikuar. Prandaj këtë ju ftoj ta bëni edhe ju si institucione arsimore në bashkëpunim dhe bashkërendim me të gjithë ne në hapat që po i ndërmarrim, sepse të gjendur përballë kësaj emergjence kombëtare duhet të veprohet e të punohet pa kursyer mjetet, kohën dhe angazhimin. Uroj që si universitet publik, Universiteti i Prishtinës, që ka pasur rol historik në çdo sfidë kombëtare e shtetërore që e kemi kaluar, ta drejtoj timonin edhe në këtë sfidë, edhe në këtë emergjencë e të udhëheq komunitetin akademik drejt një angazhimi të vazhdueshëm e të qëndrueshëm kundër luftimit të fenomeneve që janë shqetësuese e të dhimbshme në ditët tona. Gjersa ecim përpara, e them edhe një herë, ne nuk kemi vajza e gra për të humbur. Lufta kundër femicidit, lufta mbi baza gjinore duhet dhe do të vazhdoj të jetë e pa kompromis. Prandaj në gjithë secilin prej jush, pavarësisht a ka funksion akademik apo shtetëror, kërkojmë një aleat, sepse vetëm me një aleancë të tillë mund të arrijmë të mbrojmë jetën dhe dinjitetin e të gjithë qytetarëve tanë pa dallim. Ju faleminderit. Ju faleminderit Presidenti Asmani. Ky aktivitet është organizuar në bashkëpunim të ngushtë me Ministrinë e Drejtësisë. Për të adresuar fjalën e saj, e ftoj Ministrin e Drejtësisë, zonjën Albulena Haxhiu. Faleminderit për fjalën. E nderuara zonja Presidente e Republikës së Kosovës, zonja Vjosa Osmani, nderuar rektor i Universitetit të Prishtinës, zoti Qerim Qerimi, zoti Frank Power nga Këshilli i Evropës, të respektuara profesoresha, zonja Krasniqi, zonja Istrefi, faleminderit që jeni këtu, dhe antarë të Këshillit Drejtues, të dashura studente e student. Është kënaqësi dhe nder që të jem në mesin e këtij paneli të respektuar dhe përballë jush e në organizim me Universitetin e Prishtinës që ngërthen në vete aq shumë histori, lavd, por edhe krenari. Për njoftimin tuaj, këtë vit është hera e parë që fushata globale kundër dhunës me bazë gjinore drejtohet nga institucionet e Republikës Kosovës, për faktin se në linjë me Konventën e Stambollit, ne konsiderojmë që dhuna në familje, dhuna me bazë gjinore, dhuna ndaj grave nuk është çështje private, është përgjegjësi institucionale që të ofrojnë siguri e drejtësi
e mbrojtje për viktimat dhe për gratë e vajzat në Republikën e Kosovës. Sot jemi mbledhur për diskutuar dhe shpallur bashkërisht sërish angazhimin ton institucional, por dhe qytetar, përballë një fenomeni të cilin të gjithë dhe secili prej nesh duhet angazhuar që ta parandalojmë, por edhe ta luftojmë atë. Pra dhunën me bazë gjinore, dhunën në familje, por edhe dhunën seksuale e ngacmimet seksuale. Mbase ka debat munguar për këtë çështje në përgjithësi në shoqëri, andaj këtë më së miri mund ta bëni ju të dashur student me angazhimet tuaja intelektuale drejt dijes jo vetëm asaj profesionale, por edhe drejt një edukimi dhe emancipimi shoqëror, rol ky i gjithë neve, e veçmas i Universitetit Prishtinës, qerë dhe kjo e cila ka mundësuar një progres të jashtëzakonshëm shoqëri në ngritjen dhe fitoren e kauzave të shumta që i kanë dhënë prosperitet shoqërisë, por edhe vendit tonë. Si shoqëri e ballafaquar historikisht me sfida dhe vështirësi të natyrave të ndryshme, të lënë për shekuj në një alfabetizëm të përgjithshëm, pra parësimim megjithatë, kemi rrugtuar dhe kemi bërë hapa të mëdhenj përpara për qenë të krahasueshëm jo vetëm me popull tjerë të rajonit, por edhe të Evropës e mëngjerë. Marë parasysh faktin që kemi një rini të lakmueshme për gjitha vendet tjera, kemi për detyrë, pra për obligim që ta orientojmë drejt edhe kulturalisht si shoqëri me vetdije të lartë, kolektive, por edhe të civilizuar. Dhuna në baza gjinore është fenomen i cili trajtohet nga perspektiva të ndryshme, të cilat më së miri mund ta trajtojnë si aspekte, pra profesoreshat që janë sot në panel, nga prizmi i lëmenjve të cilat edhe i ligjerojnë. Tani para jush jam cilësinë e Ministrës së Drejtësisë dhe me dojmos më duhet të përmend angazhimin institucional për gjatë gjithë kësaj kohe në këtë drejtim. Në momentin kur kemi pranuar qeverisjen apo kur ka marrë mandatin e Ministrës së Drejtësisë, menjëherë kemi filluar hartimin e strategjisë dhe planit të veprimit kundër dhunës në familje dhe dhunës ndaj grave për periudhën 2022-2026. Duke u bazuar gjithnjë në konventën e Stambollit. Po ashtu kemi miratuar ligjin për ndihmë juridike falas për të gjitha kategoritë e viktimave të dhunës në familje, viktimave të dhunës në baza gjinore, dhunës seksuale, viktimave të trafikimit, të personave pastaj të dhunuar seksualisht gjatë luftës në Kosovë, por edhe të disa kategorive tjera. Së fundmi kemi miratuar edhe ligjin për kompenzimin e viktimave të krimit, duke përfshirë zgjatjen e afatit të aplikimit, llojet e kompenzimeve, lartësinë e kompenzimit, por edhe kompenzimin e menjëhershëm. Kemi lansuar për herë të parë protokollin shtetëror për trajtimin e rasteve të dhunës seksuale, qëllimi të cilit është standardizimi i veprimeve të nevojshme për një reagim të vazhdueshëm ndërsektorial, gjithëpërfshirës, por edhe me përgjegjëshmëri për identifikimin, mbrojtjen, trajtimin, dokumentimin, referimin, fuqizimin e qëndrueshëm dhe reintegrimin e viktimave apo të mbjetuarve të dhunës seksuale përmes ndërhyrjeve të menjëhershme institucionale dhe profesionale. Përveç kësaj, kemi lansuar edhe kurikulën mbi zhvillimin e programeve për kryerësit e dhunës në familje dhe dhunës ndaj grave, përmes të cilës synohet vendosja e bazës për krijimin dhe zhvillimin e programeve të kryerësve të dhunës në përputhje me standardet e konventës së Këshillit të Evropës mbi parandalimin dhe luftimin e dhunës ndaj grave, por edhe dhunës në familje. Kemi ndërmarrë hapa të rëndësishëm në ndryshimin që kemi bërë në kodin penal dhe kodin e procedurës penale. Madje, sot ka rastisur që të jetë leximi i parë për këto dy ndryshime që i kemi bërë, ndryshimi po flas ka rastisur të jetë seanca e kuvendit, ku do të trajtohen pasdite këto ndryshime që i kemi adresu, dhe që kemi parapa, përveç që kemi përfshirë veprën e, e kemi penalizu testimin e virgjërisë, po ashtu kemi adresuar edhe dënime plotësuese për dhunuesit në familje, pra personat të cilët do shpallen fajtor për dhunë familje, do të kenë edhe dënime plotësuese, të cilët pastaj jo pamundësojnë atyre që të punësojnë për një kohë në institucione publike. Dhunuesit nuk kanë vend në institucionet publike, as ata në familje, pra dhunë fizike që bëjnë, as ata të dhunës seksuale. Ata duhet të rehabilitohen dhe pastaj në një të ardhme tjetër të jepet një mundësi e tillë. Po ashtu kemi parapa publikimin e emrave të dhunuesve
në vepacet zyrtare të Këshillit Gjyqësor të Kosovës. Gjithashtu, kemi paraqur që procedurat e hetimit dhe gjykimit për këto lëndë të mos zgjasin më shumë se një vit. Pra, janë ndryshime jashtëzakonisht të rëndësishme që urojmë që ta marrim mbështetjen e deputetëve të Kuvendit të Republikës së Kosovës. Të dashur student, para nesh kemi një rrugë të rëndësishme përpara, ku përbashkimi në këtë kauz të drejtet të domosdoshme na bën edhe më të fortë, edhe të pandalshëm, e rrjedhimisht edhe të suksesshëm në këtë betejë. Pavarësisht masave që ne kemi ndërmarrë deri më tani, problemin e kemi që ende sistemi i drejtësisë nuk po i kryen përgjegjësitë që i ka. Dhe pavarësisht këtyre masave që ne kemi ndërmarrë, po shohim që femicidi, siç e përmendi edhe presidenti Osmani, është jashtëzakonisht shumë i shprehur në shoqërinë tonë. Përndryshe nuk do të kishim rastin kur në ditën e hapjes së kësaj fushate, më 25 nëntor, në kohën kur bashkë me ministrin Agavci ishim në vizitë në shkollë fillore në Fajkonic për të diskutuar me nxënësit për këtë fenomen, ne kuptojmë që një grua është vrarë nga bashkëshorti. Dhe 5 ditë pas, një grua tjetër, një vrasje dyfish, sepse siç e dini, gruaja të nesërmën kishte për të bërë nën, kishte për të sjellë në jetë një foshnjë. Pra këto raste na tregojnë që femicidin e kemi të shprehur në shoqërinë tonë. Por kjo asesi nuk bën të na zbraps. Kjo asesi nuk bën të na dorëzoj. Femicidi nuk mund na mund as neve si institucione dhe as neve si shoqëri. Norma patriarkale janë ende të ngulitura thellë në mendsinë tonë kolektive, mirë po mundësia apo mënyra më e mirë është interesimi për t'i trajtuar ato, për të diskutuar e tyre, duke nxitur debate me vullnetin më të mirë për respektim të integritetit të njëri tjetrit dhe barazisë ndërmjet të gjithëve. Puna jonë nuk do të përfundoj më 10 dhjetor, sepse të shtunën më 10 dhjetor është dita e fundit e fushatës globale. Puna jonë do të jetë e përditshme, e përorshme, sepse duket që sfidën më të madhe e kemi me përhapjen e femicidit në shoqërinë tonë, por siç thash edhe më herët, nuk bën të dorëzohemi, por do të vazhdojmë që ta fitojmë edhe këtë luftë. Faleminderit shumë. Ju falimderit, Ministri Agjiu. Zyra e Këshillit të Evropës në Prishtinë është treguar aktive në aktivitetet për sensibilizimin e qytetarëve kundër dhunës me bazë gjinore. Andaj, ftoj të parin e Zyrës së Këshillit të Evropës në Prishtinë, zotin Frank Power për fjalë raste. Falënderit, Përshëndetje të gjithëve. Dear President Dr. Osmani, dear Minister of Justice, Madam Hadjiu, dear Rector, Professor Chirimi, dear Deputy Ombudsperson, dear members of university faculty, dear students, colleagues and friends. Thank you very much for honouring me with the invitation to join you today as part of the 16 days of activism against gender-based violence. Yesterday, at the National Library, I participated in an event to mark International Human Rights Week in Kosovo, and I was very struck by the fact that most of the discussion centred on the issue of violence against women and responses to it. And this is as it should be, because violence against women and domestic violence is, regrettably, one of the most prevalent forms of human rights violations, not only in Kosovo, but across Europe and around the world. From the perspective of the Council of Europe, I don't think I can add much to what the previous speakers have said in relation to the recent cases of femicide in Kosovo, other than to say that we of course share the horror of all right-thinking people, and our thoughts are with the victims and their loved ones. But perhaps today I can address how the Council of Europe understands this issue and how we support partners in Kosovo in addressing it. As I think everyone here is likely aware, a little over 10 years ago, Council of Europe member states agreed the Convention on Preventing Combating Violence Against Women and Domestic Violence, better known as the Istanbul Convention, which Minister Hadjiu referred to. This was at the time a groundbreaking document. It remains the international standard for combating violence against women and domestic violence, which are two interrelated but distinct phenomena. As everyone here is also aware, just over 2 years ago,
the Assembly of Kosovo took the decision to give direct effect to in the Constitution to the Istanbul Convention. And even though it's over 2 years on, I always want to take the opportunity to commend that decision. It was hugely significant, and not only for the people of Kosovo. It was also very positive and very important for the Convention itself. It came at a time when we had just witnessed one member state of the Council of Europe withdraw from the Convention, the first time any member state has denounced a major human rights treaty. And it also came at a time when we were witnessing a sinister and coordinated campaign of disinformation distributed about the Convention, about its content and its purpose in a number of member states. And that's something I'm very happy that we haven't seen here in Kosovo. By taking the decision that it did, including taking it by unanimity, the Assembly showed Kosovo as an example to the rest of Europe. I think it's also worth noting in particular the key role played by the Women's Caucus in the Assembly in assuring the adoption of the resolution. It demonstrated that when more women are involved in political decision-making, the quality of the decisions is improved. It's no surprise that those elements elsewhere which propagate disinformation about the Istanbul Convention are typically the same groups who try to undermine women's participation in politics. Growth in authoritarianism almost invariably begins with attacks on gender equality and attacks on vulnerable groups. But to the Convention itself, the Convention is a holistic document, framing gender-based violence not simply as a rule of law issue, but as it is, a multidimensional phenomenon which requires an equally multifaceted response. The Convention is built around the so-called 4 Ps: prevention, protection, prosecution, and coordinated policies, with specific and detailed obligations for parties under each of these. It's also clear in the Convention that when we speak about violence against women, we're not only speaking about physical violence. For example, psychological violence, female genital mutilation, forced marriage, stalking, all of these are forms of violence against women and violations of human rights. And it's also the case for sexual harassment, which is not always understood as a form of violence against women, but it certainly is. It's worth recalling that Article 40 of the Convention states, parties shall take the necessary legislative and other measures to ensure that any form of unwanted verbal, non-verbal or physical conduct of a sexual nature with the purpose or effect of violating the dignity of a person, in particular when creating an intimidating, hostile, degrading, humiliating or offensive environment, is subject to criminal or other legal sanction. I could speak much longer on the content of the Convention, but I think it's more important perhaps to discuss how the standards of the Convention can be specifically applied in Kosovo. Early this year, the Council of Europe Protection Project on Violence Against Women, led by my colleague Nita Bulukbashi-Deliu, who's here, in close cooperation with the Ministry of Justice, supported the preparation of an assessment of the compliance of Kosovo with all standards of the Istanbul Convention, using the methodology of the Grevio, the monitoring body of the Convention. This report was subsequently discussed by the Grevio itself and published last month. As with the Convention, the report is also a very comprehensive document, with many findings across the full range of Convention standards. It highlights where positive progress has been made in Kosovo, and it's important that we do recognise this, including in relation to the adoption of the national strategy and the fact that sexual harassment was explicitly included as an offence in the Criminal Code in 2019. And of course, it does note other areas where more work is needed. There are urgent recommendations included in the report regarding the justice system, including what's required from the police, prosecution services and the judiciary. It also includes recommendations on, for example, the need to establish better and more sustainable services for victims, better data collection, treatment programs for perpetrators of domestic violence and sexual violence, always taking a victim-centered approach on these, awareness-raising measures, as well as the need to broaden the scope of what's currently understood by domestic violence in the new draft law which is currently under preparation. On sexual harassment specifically, the report finds that some stakeholders in Kosovo do not clearly distinguish between sexual harassment and sexual violence, and it recommends that the authorities take measures to ensure that the legal provisions protecting women from sexual harassment are fully applied, including where such harassment is carried out using digital tools. And the fact that digital tools are referenced is significant. Earlier this year, the Grevio published its first ever policy recommendation, which focused on the digital dimension of violence against women. It highlights the fact that conduct such as non-consensual image or video sharing,
non-consensual taking, producing, or procuring intimate images or videos, exploitation, coercion and threats, forced sexting, sexualized doxing, impersonation, sexualized bullying, and cyberflashing all constitute forms of violence against women and violations of human rights. In the next phase of our cooperation project here in Kosovo, we at the Council of Europe are looking forward to supporting local authorities in addressing the issues raised in this policy recommendation, as well as other findings of the Grevio report. Already, we were very pleased to support the Ministry in the preparation of the first curriculum on programmes for perpetrators of domestic violence adopted by the Minister last week. We also hope to provide much needed capacity building training for legal professionals on standards expected under the Convention. And as we're here in the university, I'm happy that we're also partnering very closely with the law faculty, allowing students access to the online Council of Europe courses on violence against women and domestic violence and women's access to justice. And I'm happy to see so many students here today. I'm afraid that the fight against violence against women and domestic violence is one that will have to take place over generations. And we look forward to supporting the next generation of human rights defenders in that effort. Indeed, we stand ready to continue to assist all institutions and partners in combating violence against women and domestic violence in line with the standards of the Convention. But one final point. While we can speak about important discrete issues, such as, for example, victim services, professional trainings, data collection, it's always very important to recall that at its heart, the Istanbul Convention is a document founded on the principle of gender equality. It recognises that, to quote from the Convention, violence against women is a manifestation of historically unequal power relations between women and men, which have led to domination over and discrimination against women by men, and to the prevention of the full advancement of women. And it further notes that the realisation of de jure and de facto equality between men and women is a key element in the prevention of violence against women. In other words, if we're to aspire to a world free from violence against women and domestic violence, it's not just enough to address its consequences. We must also have in mind the need to tackle the root cause and to work every day towards ensuring genuine equality between women and men, something that's the duty of all of us. Fan there, Juva.